أشهد أن محمد رسول الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta ashtu siç meriton ai të falenderohet. O Zot ynë, ty takon falenderimi për të gjithë mirësitë dhe begatitë që na ke falur. Wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. E nëse do të doni të numëroni mirësitë dhe begatitë që ka dërdhur Zoti mbi ju, kurrë nuk do të arrini që të numëroni, sa ato janë të shumta pafund. O Zot ynë, ty takon falenderimi që na udhëzove dhe na drejtove për në rrugën e drejtë dhe për në fenë e pastër dhe të madhe. O Zot ynë, ty takon falenderimi që na inspirove dhe na mundësove neve që t'jemi për atyre cilët agjëron muajnë Ramazanit. Ja rritën këti muaj me begati dhe me mirësi dhe munduan që të bëjnë agjërimin e këti muaj e na mundove dhe na mundësove, o Zot, që të bëjnë veprat mira. Si që lutemi ty, o Allah, na i prano veprat tona të mira sa do të vogla qofshin ato në këtë muaj Ramazani, në këtë muaj të begat. O Zot i ynë, ty të lutemi, na fale dhe na mshiro, pa dyshim ti e më i madhi falës. Eshhedu en la ilahe illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin, je vetëm ti o Allah, nuk ka të adhuruar tjetër me drejt përveç teje. O Zoti ynë, ty të lutemi, dërgoj edhe salavatet edhe selamet tona më të mirit njeri, profetit ton Muhammed Mustafa alayhi salatu e selam, familjes ti, shokve ti dhe të gjithë ata cilët ndjekin rrugën e ti, o Zot, më shiroj. Në ditën e gjykimit, në ditën e kiametit, kur njerëzit janë për para Allahu Gjeleshanhu, kur njerëzit paraqiten për para të madhit Zot, që t'japin llogari dhe të marrin shpërblimin për atë që kanë punuar në këtë dynja, i madhi Zot thërret një person. Thërret një person midis gjithë krijesave dhe i thot, o, robi im, hapet pamja dhe i thot, shikoje xhenetin. Shikoje xhenetet e begata që i ka përgatit Allahu Xhelleshanuhu. Diçka që nuk e ka mendu dhe nuk e ka imaginu. Shef lumenjt, shef kështjellat edhe pallatet. Shef gjithashtu edhe ato bukurit, manit se gjenetit, shef stolit, shef ushqimet e ndryshme, shef dhe digjit qka mrekullu Allahu Gjeleshanu gjenetin e begat. E kur mrekullohet dhe mbetet i shtangur nga bukuria dhe mrekullia e gjenetit, thot, o Zoti im, thot, për kë profete ke përgatit këtë gjenet ka ishtë begat, këtë shpërblim ka ishtë madh, apo për kë shahid, për cilin që e ka dhonë shpirtin për ty, Allah është ky vend, ka që i mrekullushëm. I thot Allahu Gjelle Gjelaluhu, ky o robi im, nuk është problem asë për profet dhe asë për shahid, por se ky është problem për atë cilin e falë vlajnë e ti, për atë cilin e falë vlajnë e ti, edhe pse mund t'i ketë hyrë në hak pra me të padrejt. E pastaj thirret një person, të cilit ju ka hyrë në hak dhe i tregohet xheneti Allahu Xhelleshanuhu. A i thot, o Zoti im, thot, nëse unë e fal filanin, nëse a bëj halal ato që a i mum ka bërë në dynja, a e fitoj edhe unë këtë xhenet edhe këtë
edhe këtë shpërblim ka ishtë madhë. I thot Allahu Gjelle Gjelalu po robim, thot ja kam falo Zoti gjithësis, gjithë shka ja kam bo halal, i ka halal për me e dhe gjitha, edhe pse më përfolin derin, edhe se më preku pasurin, edhe pse më cënoj gjithë shka, i ka halal vetëm që të fitoj unë mirësin edhe knajsin edhe begatin të atë. Atër Allahu Gjelle Gjelalu i thot, që të dyve ju ka fali madhi Zot kra për kra, i pastron zemrat edhe shpirtet edhe futun i në gjenet, se në gjenet nuk ka as mirë, as zili dhe as urrejtje dhe as mëri me njëri tjetrin. Wal kadhimin al ghaidha wal afina anin nas, dhe ata cilët ndjenjën e hakmarjes dhe të urrejtjes në vetvetet e tyre e shtypin. E shtypin edhe nuk e lenë që ajo të ndikojnë veprimet e ti të jashme dhe dukshme, se mundet njeriu mërzitet shumë nga i vllai i tij ose nga motra e tij ose nga dikush prej njerëzve, nga një besimtar, por se ai i cili është i mirë dhe i don që të bëj pjesë tek ato persona që i ka lavdëruar Allahu xhelleshanu dhe i madhi Zot është shumë i kënaqur me ta, hyn te ky ajet wal kadhimin al ghaidha, dhe ata cilët e mundin ndjenjën e hakmarrjes dhe të urrejtjes në vetvetet e tyre, wal afina anin nas, madje jo vetëm kaq, për ato edhe falin edhe tolerojnë edhe i bëjnë halal njëri tjetrit, vetëm për hatër të Allahu xhelashanu, se din se i madhi Zot qartë azi e tha, wallahu yuhibbul muhsinin, Allahu xhelashanu i don ata cilët janë të dobishëm, janë vepër mirë, janë falës edhe janë tolerant ndaj të tjerëve. Burri me gruan, kur njëri gabon prej tyre, nëse e falin njëri tjetrin, ka për t'i pa Allahu Xhelle Xhelaluhu me mëshirën e ti. Dy shok, dy vlezër, njëri mundet i ketë hynë hak, mundet i ketë sënu gjëra cilat janë të rënda, mundet e ka ofendu edhe e ka përçmu, e nëse ato do të falin, nëse do të t'imbyllin çështjet edhe problemet që kanë me njëri tjetrin vetëm për hatër të Allahu Xhelle Shanu, do t'i nderoj i madhi Zot. Prandaj edhe Allahu Xhelle Xhelalu e dha këtë shpërblim, sepse ne kemi nevojt falim edhe të pranojmë njëri tjetrin, femen afa wa asleha fe e gjruhu ala Allah. E me të vërtet, ata cilët falin, ata cilët mundohen që të përmisojnë, nuk i lejnë gjërat që të shkatrohen edhe degradojnë, por se mundohen që të përmisojnë me sa kanë mundësi, midis bashkësis, midis komunitetit, me të vërtet, shpërblimi i tyre është tek Allahu Xhelleshanu. Mundet dikush nuk ta vlerëson si vepër, mundet duket e vështirë, mundet duket si diçka jashtë natyrës tate, mundet duket si xhihad i madh, si përpjekje e madhe, por se e xhruhu Allah, shpërblimi i tij do të jetë tek Allahu Xhelleshanu. Ebu Bekri, Zoti qoftë i kënaqur me të, radiallahu anhu. Në kohën kur u shpif për dëbijen e tij për Aishën, e cila ishte bashkëshortja e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit ton qoftë me të. Ishte jo vetëm thjesht dëbija e Ebu Bekrit, një vjaj, një vajzë thjesht, po ajo ishte dera profetike. Ajo ishte shtëpia dhe vatra e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Shpifja për te nuk ishte vetëm thjesht një shpifje për një vajzë muslimane, po ishte shpifje dhe akuzë e cila godiste mund në zemër komplet shpalljen hynore, e cila burote dhe zbriste e freskët prej Allahu Xhelle Xhelalu. E problemi ishte se në atë kohë nuk morën pjesë vetëm munafikët, hipokritët, të cilët donin që të përhapej dëmi dhe të përhapej keqja disë muslimanëve, por se ranë prej edhe disa besimtarë të mirë, disa besimtarë të cilët u tregun me karakter dobët, e njëri prej tyre ishte edhe një person i afër mi Ebu Bekrit radiallahu anhu, ishte nga fisi i ti. Fjalët e morën, hyri diçka në zemrën edhe në shpirtin e ti, ja bëri mendjen qorbët, a ju përzi dashje pa dashje, edhe u bë palma ata cilët doshin me dëmtu islamin edhe doshin me dëmtu Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, ma ata cilët i kanë pa luftë Allahu Xhelleshanu, ma ta cilët nuk dun që të dalim pa drita e Allahut edhe të vezulloj ashtu si që ka hije, e u bën palë. Ebu Bekri radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, kur e mori vesh, undje e keq, jo vetëm se ishte i afërm i ti dhe fisi i ti, se gjaku është gjak, se vllazëria në islam është vllazërinë islam, se afrimiteti është afrimitet, por se mbi të gjitha Ebu Bekri kujdesej për të, i jep të ati gjithmonë pra sistematikisht ndihmës ekonomike, ja çote ke shtëpia, e kur e mori vesh tha subhanallah,
edhe u prek shumë shpirtërisht, edhe u ndjej shumë ngushtë edhe shumë keq. E kur vjen, kur erdhi momenti, kur vjen momenti që ti japi prapat ndihmesën ekonomike që jep të gjithnjë, nuk ja boni zemra me ja dhon më. Jemi njerëz, gjaku qarkullon nëpër vena. Zemra është prej mishit, të gjithë jemi njerëz që ndikohemi. U ndikua edhe Ebu Bekri radiallahu anhu, sa ai nuk është gur i ftohtë. Ai nuk është dru, po ka ndjenja. Ai ka bijën e tij siç ke edhe ti bijën tatë. Ai ka motrën e tij siç ke edhe ti motrën tatë. Ai ka profetin alayhi salatu wassalam siç ke edhe ti profetin, dhe kishte bashortën e profetit siç ke edhe ti bashortën e profetit, nënën e besimtarve. Atëherë nuk ja bë zemra që me i qu. E Allahu Gjelle Gjelalu, i cili jep mësim, i cili Allahu Gjelle Gjelalu, i cili e zbriti fene madhe, dë bukur, të pastër edhe të fishme, e mëson e Bubekrin dhe e mëson dhe gjithë ummetin islam, edhe flet për historinë e shpifjes, për historinë e shpifjes madhe. Inë ledhina gja u bil ifki usbetum minkum, me të vërtet, ata cilët e solën shpifjen për nënën e besimtarës, e në nënën e besimtarëve Aishën radiallahu anha, janë një grup për jush, janë një pjesë e komunitetit tuj. La tahsebuhu sharrallakum bel huwa khairullakum, ju mendoni se ajo është e keqe për ju. Gjithë kjo sprov, edhe gjithë kjo fitne, gjithë kjo përçarje, gjithë kjo fjalë, gjithë kjo dëm që po mundohen që t'i bëjnë islamit, mos mendoni se ajo është e keqe për ju. Ajo është e mirë për ju. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Allahu xhalleshanu i jep gjithmonë situata të vështira, edhe shifen edhe dalin pa njerëzit, dalin pa zemra, dalin pa shpirtrat e gjithë secilit, e tek Allahu xhalle xhelaluhu gjithë secili do të ketë mëkatin e tij, ose do të ketë shpërblimin e tij sipas qëndrimeve që kanë bajt. Se burri ka qëndrime, se feja ka qëndrime, se imani edhe edukata neve kësaj feje të madhe na mëson që neve të kemi qëndrime, e njeriu pra këto qëndrime duhet që të pozicionohet ashtu siç duhet. A është me grupin e mirë apo është me grupin e keq? Ndodhin në jetë, ndodhin në rrafshe më të larta, ndodhin edhe në aspekte më të vogla, i kemi për ditë. Atëherë Allahu xhalle xhelaluhu i thot: "Wal falyafu wal yafu wal yasfahu." Ata duhet që të falin. E ka fjalën për Ebu Bekrin, edhe për të gjithë ata që janë pozicionin e Ebu Bekrit deri në ditën e Kiametit. Ata le të falin, thotë, edhe le të jenë tolerant, le të mbajnë krahët hapur pra për të pranuar të tjerët. Ela tu hibbuna an yaghfir Allahu lakum. A doni apo nuk doni që t'ju fali Allahu xhelleshanu juve? A doni apo nuk doni që t'ju fali Allahu xhelle xhelalu juve? Atëherë duhet të falni, duhet të jeni tolerant, duhet pranoni që t'ju pranojë i Madhi Zot, edhe t'ju fali Allahu xhelle xhelalu. Nëse don që të të fali i Madhi Zot, fali njerëzit. Kush mëshiron, mëshirohet. Kush fal, falet. Kush toleron, tolerohet. Kush ndihmon, do të ndihmohet, e kush lehtëson, do të lehtësohet. Këto janë rregulla dhe parime hyjnore që i zbriti i Madhi Zot Allahu xhelle xhelalu. Dhe për këtë neve duhet ta falenderojmë shumë Allahun xhelle xhelaluhu për këtë fe të bukur edhe për këtë fe kaq të pastër edhe kaq të hijshme. Profetin ton sallallahu alaihi wasallam sa e kanë shar, sa e kanë ofenduar, sa e kanë luftuar, sa janë mundu që me e pengu madje, donin ta vrisnin, donin ta zhduknin fare nga faqa e dheut. Falej ai, gjithmon falej në qabe, dhe ndodhte që i vinin me plëndsin e devesi cili është shumë i rënd, ja venin edhe mbi kokë kur ishte në sesh dhe deri sa nuk ishte pra mundësi që me e heqë, dhe ndimon të Ebu Bekri ose dikush prej tjerve që ta ikin deri me amore dhe frymën fare, përveç për çmimit edhe përveç trajtimit keq, edhe përveç ofendimit pra që ishte kjo vetë vete si vepër. E kur vjen dita që profeti alayhi salatu wassalam mbasi vjen triumfator në Mekë dhe hyn me ushtrinë e madhe, gjithçka i ka në dorë, mundet vetëm një urdhër, kohë e gjatë, periudhë fitnesh, periudhë luftrash, periudhë pra që tjetri do me të zhduk nga faqja e dheut, situatë mas situatë,
por profeti Allahut i cili nuk jeton për veten e vetë dhe për inatet e veta, por jeton që të përcjellë fenë Allahut Xheleshanu dhe mesajin hynor. A jeton për një mision shumë të madh, të cilin ja ka ngarku Allahut Xheleshanu, nuk ka kohë që të meret me inatet, edhe të meret pra me gjërat personale absolutisht, gjithçka të ai e shkollai vetëm Allahut Xheleshanu mos preket, vetëm feja Allahut Xhelaluhu mos preket. Në momentin që i ka të gjithë në dorë dhe është triumfator dhe është fitues në Mekë si një komandant dhe udhëheqës i madh, ai qëndron para gjithë atij populli që e kishte urryr me të padrejt, e kishte urryr me të padrejt, e kishin luftuar me të padrejt për vite edhe dekada me radhë. Atëherë i thotë njerëzve, çfarë mendoni se do të veproj me ju, ndërkohë që un jam i fuqishëm dhe ju jeni dobët, ndërkohë që un kam në dorë dhe ju s'keni në dorë asgjë? Atëherë i thonë Ehun Kerim, Ibnu Ehin Kerim, një person shumë i mirë dhe fisnik, nga një familje dhe nga një baba shumë i mirë dhe fisnik, çfarë mundoj një njeri fisnik pra përveç se me usjell me fisnikëri? Këtë kishin për qëllim me i thonë profetit alayhi salatu wassalam. Atëherë i dërguari Allahu thotë, unë do t'ju them siç i tha Jusufi vëllezërve tim, gjithse i hyn në hak nga fillimi deri në fund, më të rënda të gjëra që mund t'imagjinohen, e ndan nga baba e tij, e çun larg e shitën, e bën të gjitha me rradh komplet vllajin e vet. Megjithatë erdhi momenti mbas gati 40 vjet dhe ai ishte vëllezërit e tij që janë poshtë vetes dhe i thotë, la te thribe aleikumul yawm me lëgfirullahu lekum. Nuk ka problem, nuk ka asë një angazhime dhe nuk ka asë një ngarkes për juve sot, jeni të qlirum edhe jeni të lirë nga gjdo barë, pra jeni të falur që dhe gjithë me lejnë Allahu Gjelle Gjelaluhu. Wal kadhimin al ghaidha wal afina anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin. O Zoti ynë, ty të lutemi, na shton neve dashurinë për ty, na shton neve mundësinë që neve të jemi falës dhe tolerant. O Zoti ynë, ty lutemi ty që në sajt faljes tonë edhe tolerancës tonë edhe mëshirës tonë që ne tregojmë me tjerët, o Zot, na e shto si ndjenjë dhe si virtyt edhe si vlerë, në sajt saj na falë edhe mëkatet tona. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Të gjithë kemi nevojë për falje, sepse vetë natyra e njeriut është se ai është gabimtar, pra ai është gabimtar, është gabues, ai është mëkatar, i rëshket këmba, mundet karakteri, mundet për një moment haron se njeriu haron, vetëm Allahu Xheleshanu është ai i cili nuk haron, e njeriu mundet me dashje ose pa dashje dobësia momentit gabon, e Allahu Xheleshanu e vuri faljen edhe pranimin e njëri tjetrit si mjet për të rregulluar ekuilibrat që neve të jetojmë mirë dhe të kalojmë mirë në këtë jetë, e dalim mirë dhe faqebardh përpara Allahu Xheleshanu. Janë mjete me cilat Allahu Xheleshanu ka ruajt e kulibrat shpirtërore, njërzore dhe shoqërore. Fëmia kur gabon ka nevoj për falje që prindi i ti ta fali. Bashortet kur gabojnë kanë nevoj për falje në njëri tjetrit. Ortakët kur gabojnë kanë nevoj për falje në njëri tjetrit. Gjithashtu edhe njerëzit antarët e një fisi kanë nevojë për falje në njëri tjetrit. Gjithashtu në punë si me prorin e tij ose me pronarin e tij kanë nevojë që ta falin edhe ta tolerojnë njëri tjetrin, sepse profeti alayhi salatu wassalam neve na mëson edhe na thot: "Wa ma zadallahu 'abdahu bil 'afwi illa 'izza." Dhe ta digji secili prej jush se Allahu Xheleshanu ata cilët shtojnë falje ndaj tjerëve, nuk i shton vetëm se krenari, nuk i shton vetëm se krenari, nuk është dobësi që të falësh edhe tolerosh si mund ta mendoj dikush që është me ndjalet, por është njerëzore, është fisnike dhe është virtyt shumë i madh. Ajo tregon pra burri dhe ajo tregon me të vërtetë që ti je besimtar i mirë. Wa ma tawadaa 'abdun lillahi illa rafa'ahu Allah. E kushdo që mundohet të tregohet modest për çfarë? Vetëm për hatrin e Allahut Xheleshanu. Ke në dorë që t'ia kthesh të keqen me të keqe. Ke në dorë që ti është hak, kënë dorë që t'i sillesh keq si t'sillet edhe ai ty, por se ti të gjitha këto i lën edhe zgjedh një rrugë të cilën e don Allahu Xheleshanu dhe don profeti alayhi salatu wassalam. Ti ke zgjedh që me qenë falës, ti ke zgjedh që me qenë tolerant, ti ke zgjedh që të mirë që të keqen me aqthyme të mirë, ti ke zgjedh që tregohesh i thjeshtë edhe më i modest, e për
çfarë, jo që ta di ai, po ti ke një raport edhe një lidhje shumë të fortë, edhe din se Allahu Xheleshanuhu është duke të pa dhe duke të shiku, edhe po shef sjelljet e tuja në çdo moment. Dhe ajo që ti intereson ty është lidhja me Zotin tat, se me atë e ke gjithë punën edhe llogarinë. Ai ka ndorë gjithë gjonat e tuja, ndërsa të tjerat janë të vogla, pastaj gjithë tjerat pastaj shumëzohen me zero vllajim, dhe për hatër të Allahu Xheleshanuhu sillu mirë me njerëzit e tuj, sillu mirë me vëllezrit edhe me motrat muslimane, sillu mirë me gjithë kënd që ty të rrethon edhe ke të bësh me të, sepse kjo është feja jon, edhe kjo është ajo që don Allahu Xhelle Xhelalu prej nesh, kjo është ajo që na mësoi neve profeti alayhi salatu wassalam, e ai i cili do të tregohet modest për Allahu Xhelle Xhanuhu, pa tjetër, sa më shumë tregohet, aq më shumë e ngren Allahu Xhelle Xhelaluhu. Ali ibn Husein ibn Ali Zeinul Abidin, nga familja profetike, nga familja profetike, nipi profetit alayhi salatu wassalam, pra në familjen profetike. Një ditë siç ishte në mexhlis midis njerëzve, i ngrihet dikush dhe e shan dhe ofendon shumë. E po të lexosh në librat islame do të shohësh që ka qenë nga njerëzit më të devotshëm, ka qenë nga njerëzit që siç thot poeti, pra sikur thot mos kishte, sikur të kishte mundësi, pra joja nuk ekzistonte fare në fjalorin e tij, po joja e tij ishte gjithmonë po. Pra nuk dite me thonë ai herë jo, çat kesh mundësi me nimu me botë mirë për tjera dhe gjitha i bote. Ky ishte Zeinul Abidin, pa e pa pasaj të adhurimi dhe të devotshmëria, të raportet që kishte me Allahu Xheleshanu. Ngrihet dikush, ka njerëz që janë cekët, ka njerëz që ashtu ja kap për momentin, ka njerëz që nuk i peshojnë fjalët që thonë, ka njerëz cilët pra nuk e mendojnë se ajo që nxjerrin nga goja është shumë e rëndë dhe mundet që ti çoj cop cop edhe ti rrokullisin xhenem, pra tek Allahu Xhelle Xhelalu mund ta kenë dënimin shumë të rëndë. Po ty nuk t'intereso kjo. Ty t'intereso marrëdhënia jote që ke me Allahu Xhelle Xhanu. Ti ke mundësi që ta përmisosh, ta rregullosh tjetrin, elhamdulillah. Po e para fare është vetvetja jote. Ti ruaj veten tate, vllajim. Ti mundohu që të rregullosh veten tate. Nëse do të rregullosh veten tate, atëherë neve pra do të jemi musliman të mirë, gjithë secili me punuar me veten e vet. Atëherë i qohet dikush me xhlisë dhe i thot, duke e shajt mare prap, jo vetëm këtë, po edhe farefisin edhe familjen, e sikur një familje dhe një farefis tjeti dobët edhe tjetë, pra e marume, nuk ka drejt kush me shajt, aq më tepër në publik, po ky person ishte duke shajt një familje dhe ishte duke shajt një derë, e cile ishte dera profetike, duke shajt disa njerëz dashuria për cilët është pjesë e besimit ton, e ka zbrit Allahu me Kur'an, e ka caktu profeti alayhi salatu e selam, a e kuptoni sa rënd ishte çështja? Me gjithat e uli kokën, kur erdi darka, i shkote dera dhe i troket, e merë vesh ku e kishe shpine dhe i troket aty në mazdit e para akshomit, edhe kur dela i thot, o vllajim, më ke thonë fjalë shumë të ronda, sot më ka nejt meni aty, në qofë se ti ke drejt më falët Allahu mu, e nëse nuk ke drejt të falët Allahu ty, o vllajim, duhet reflektosh pra me kuptimin, se nuk ishte as momenti edhe as gjëja e dur edhe nuk ta kisha për borxh me ma bokët, në qofë se unë kam të drejt, atëherë të falët Allahu ty, e nëse ti ke drejtë më falët Allahu mu, edhe këthen shpinën, ka që kishte për thonë edhe hikën, ja tha i fjalë për hatër të Allahu Xheleshanuhu, edhe jo në publik, si që ja tha, ja kishte drejtën edhe me ja këthy në publik, e në basë edhe njerëzit do të bonin kram e te, edhe do të reflektonin, edhe do të ambështesnin, madje mundet edhe të dëmtonin edhe tjetrin, por se kur e pa ky person, se si Zeinul Abidin me moral kaq lart, se ne duhet jemi njerëz me morale me sjellje, atëherë i thëriti dhe i tha, o vllajim, të lutem priti sekond, ma bëj halal, të kam vlla për hatër të Allahu Xheleshanu, ma bëj halal, e i kërkoj faljen, e i kërkoj halalikun, wa anta afu wa aqrabu lit taqwa, qa dum neve me arrit në përmjet adhurimeve tona, në përmjet fest tonë, këto regula që i vuri Allahu Xheleshanu, obligimet edhe ndalesat, pse janë ato? Janë që neve të arrisim devotshmërin, o enë të afu e krebulit të kua, e nëse juve falni, thotë Allahu Xheleshanu, kjo është me afërt me devotshmërin, kjo të afront e këdevotshmëria, të janë cilësit edhe janë virtytet e njerëzve të devotshëm, pra ndaj bëhuni falës
edhe tolerant me lejnë Allahu Gjeleshanuhu. Vlezër muslimane dhe motra muslimane, kemi hyrë në 10 ditë në fundit të muajt Ramazanit. Ja ku hikën ditët, hikën 20 ditë, e shumicën e ditëve neve nuk është se i kemi ndjerë shumë prej agjërimit. Na friksoj shejtanin në fillimin e Ramazanit edhe na u dukte e vështirë. Subhanallah, ja si hikën ditët dhe hikën edhe kjo 10 ditë. Gjithë çështja dhe gjithë pikpyetja madhe që kemi neve është se sa kemi përfituar prej këtij Ramazani. A na ka fal Allahu Xheleshanu apo nuk na ka fal? A na ka pranuar Allahu Xheleshanu apo nuk na ka pranuar? A ka mëkate të cilat i kemi lënë dhe i kemi shkel me kom këtë Ramazan apo jo? A ka ndaj të keqe që neve e kemi larguar, e kemi abandonuar dhe e kemi lënë si lindja me Perëndimin dhe i jemi betuar Allahut dhe i kemi thënë me këmbgulje edhe me përkushtim edhe me përgjërim që o Zot nuk do kthehemi më kurr. Ky është Ramazani dhe ky është shpirti i Ramazanit. Apo ka qenë thjesht Ramazani, kanë kaluar orët edhe ditët edhe po presim inshallah po marrë edhe ky 10 ditë Zoti na fal e nuk dim se çfarë do bëhet me ne pra edhe se si ka qenë raporti jon me Allahun Xheleshanu. Në këtë muaj Ramazani, ky 10 ditë i begat është 10 ditë i madh. Sepse në këtë 10 ditë është edhe nata e kadrit që është më e mirë se 1000 muaj. Një natë e begat, dhuratë e madhe prej Allahut Xheleshanu për gjithë secilin prej nesh. Ka mundësi të fitosh përblimin e 1000 muajve 8, 10, 3 vjet, një jetë. Askush nuk do të gjesh që të jetë kaq tolerant dhe kaq falës edhe kaq i mëshirshëm sa Allahu Xheleshanu. Me një natë marrësh përblimin e 8, 10, 3 vjetëve, subhanallahu. E prandaj edhe profeti alayhi salatu wassalam ishte shumë i zellshëm në adhurim në Ramazan. Por se kur vinte 10 ditë ose 10 netë i fundit, ai e zgjonte edhe familjen e tij dhe mundoheshin të falnin namaz natën, pra dhe t'i luteshin Allahu xhelleshanuhu shumë. Ky është 10 ditë ku njeriu edhe më shumë duhet i shtojë veprat, edhe më shumë duhet shtojmë pendimin, edhe më shumë duhet shtojmë duan, edhe më shumë duhet shtojmë leximin e Kuranit, edhe më shumë duhet shtojmë nafile, duhet shtojmë pra namazin e natës, që janë specifike këtyre netëve të begata dhe të mira, se mbase ja qëllojmë edhe natës kadrit e fitojmë mirësinë e madhe. Ky është 10 ditë që neve duhet që të mundemi sa të kemi mundësi, qoftë edhe me pak, qoftë edhe me shumë, sa na ka mundsua Allahu Xheleshanu, të kontribuojmë edhe të bëjmë vepra të mira, të ndihmojmë nga ana pra nga ana ekonomike ose financiare, me ndihmu xhamin, me ndihmu njerëzit që janë nevojë, njerëzit që janë të varfër prej besimtarëve dhe prej muslimanëve. Kjo është koha dhe ky është momenti në cilin shpërblimet shumëzohen pra me shumë fish e janë pra janë në vlerën më të madhe të mundshme dhe në pozitën më të madhe të mundshme tek Allahu Xheleshanu. E lus Allahun Xheleshanu që të na e pranoj të gjithëve agjërimin. E lus Allahun Xhelle Xhelalu që ne të na pranoj veprat e mira në këtë muaj. E lus Allahun Xheleshanu që neve të na fali, o Zot, mos dalim prej kësaj xhamie vetëm se me mëkatet falura dhe me duat pranuar. O Zot, i hyn ty të lutemi, na fal ne. Fali prindit tanë, fali të afërmit tanë, fali dhe gjithë besimtarët edhe besimtarët. O, Zotë, ju në ty të lutëm, i ti e më i mëshirëshmi, o Allah. Më shiroj besimtarët musliman, u dhëzoj për të këfeja e tyre ku doj që janë. O, Zotë, forcoj besimin edhe imanin. O, Zotë, hiqe dorën e padrejtësis mbi ta ku doj që ndodhen besimtarët. O, Allah, ty të lutëm, ja, Rabbel Alemin, ndimoja ta cilët janë dobët dhe nëziri nga çdo sprovë dhe nga çdo fatkeqësi, sepse ti je i plot fuqishëm për gjithçka. Në dorën tënde lejmë gjendjen tonë dhe gjendjen e tyre, o Allah. Ti mëshiroj ata dhe na mëshiron neve. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha